Përshëndetje. Unë jam Tokyo Tirana. Ju ftoj të ndiqni titujt kryesor në Euronews Albania. Tokyo Tirana, spikerja virtuale e krijuar nga inteligjencë artificiale, ka startuar edicionin e parë të lajmeve në Euronews Albania. Ekipi të emisionit Good Morning Albania si është shtuar një tjetër kolege, e cila do të përcjellë çdo të hënë në mëngjes lajmet e fundit. Do tjetër risi në fakt për të gjithë televizionet shqiptare, mi që do bëjmë një hap tjetër për të zakonshmes në televizione, Euronews Albania do sjell inteligjencën artificiale për të transmituar të gjithë lajmet se çfarë ka ndodhur në 24 orë. Euronews Albania bëhet kështu televizioni i parë në Shqipëri i cili kaloi një stad të ri, duke përfshirë inteligjencën artificiale në prezantimin e lajmeve në kohë reale. Tokyo Tirana është e para spikere virtuale që do të flasë Shqip në Euronews Albania. Për i disa kohësh, inteligjenca artificiale po përfshihet në shumë fusha të jetës, e këtë herë Euronews Albania e sjell me detyrën e një moderatoreje për të informuar çdo ditë publikun e Good Morning Albanians me lajmet e reja të ditës. Në të gjithë botën janë disa media që tashmë kanë nisur të transmetojnë lajmet nëpërmjet spikerit virtual të krijuar nga inteligjenca artificiale.